Vijojnë investimet të pylli Fazanëve, kjo për ta kthyer atë në një nga atraksionet turistike më të rëndësishme në këtë bashki. Së fundmi është shtuar në këtë zonë një kontener me materiale sanitare të cila do ja u bëjnë qëndrimin vizitorëve më të lehtë, kjo pasi pylli Fazanëve frekuentohet kryesisht për piknik gjatë fundjavave. Marcel Nazifi, drejtori pyjeve dhe kullotave Maliq, bën me dije se kjo dhuratë nga kompania TAP ka qenë mjaft i nevojshëm për këtë pyll. Nyjet sanitare që janë vendosur në pylli Fazanëve janë shumë të domosdoshme për fazën që ne po ndërrymë në pylli Fazanëve. Pasi gjithë vizitorët që vinin atje, ishte vetëm një ambient, një tualet që ishte në qendër të pyllit. Janë një dhuratë dhënë nga kompania TAP për bashkinë Maliq. Këto nyje u vendosën dije, jemi në fazën e instalimit dhe besoj dhe shpresoj që sot ose duke filluar që nga nesër ato do jenë funksionale për të gjithë vizitorët që frekuentojnë pyllin e Fazanëve. Së shpejti do të filloj edhe rrethimi pyllit të Fazanëve me qëllim që të gjitha specjet e veçanta që përmban ky pyll të jenë të lirë si dhe të kenë kontakt me vizitorët e këtij pylli. Pylli Fazanëve është një nga atraksionet turistike më të rëndësishme në bashkinë e Maliqit dhe pjesa më e madhe aktiviteteve zhvillohen në këtë ambient.